Si ta kalon natën ja, duke shikuar njëri tjetrin, duke gënyer njëri tjetrin, sa të gdhite nesmja. Në Novosel vazhdon të jetë rënduar situata nga përmbytjet. Ujë që ka nisur të tërhiqet drejt zonave më të ulta në Akërni dhe Bishan, rrezikon hidrovorin në Akërni, i cili nga 5 pompa ka funksionale vetëm 2. Sjota tani ka filluar po përmirësohet, niveli i vjosës ka rënë gati 50 cm, po është akoma në nivelin maksimal. Presim nga momenti të hyrë në shtrat, në fshatin Novosel po largohen ujrat, po këto ujra po kalojnë nga Novosel Lafitore dhe pasaj vajmë në fshatin Bishan dhe me radhë poshtë. Gjendja më shqetësuese është në fshatin Akërni dhe fushat e saj, që ka vajtë në nxjerrë një person të hidrovori, u shpëtua jetë atje, por rrezikojnë makina tani do të dim në të vendin të nxjerrim ato nga aty ku ndodhen. Tani vendosim do merremi me vlerësimin e dëmeve. Banorët e Novoselës që nuk patën mundësi të evakuoheshin, u strehuan tek fqinjet në katet më të larta. Kam patur edhe çupun, dhe çupun time, e kam patur nga Levani, më erdhi si për dark, kupton ti? Edhe nuk e dinte që do krijosh kjo gjë natyrore. Ku dija gjë unë se do kishim probleme ne? Edhe erdha këtu. Me përmbytje qira kanali, ma tanë në fjallë, kam përmbytje në fjallë, hajde, të futesh bënda, edhe të shikosh bënda si ishte ajo. Unë nuk plas do të se, ne të prekur jemi jesë honise, unë jam, në fjallë, ndashtë në malë i këshu, këto në fjallë, në këto ullinjëre, në këto komplet në fjallë, jam komplet i prekur, po edhe në brënda jam komplet në fjallë i prekur, këto se nuk e prisja, faktikisht. Kush bën njofti me këtu, më ish, ju, kujtë unë zisa si them, kush bën njofti me këtu, s'ka njofti me këtu, këtu janë të gjithka të heshpra, këtu janë këshu, qa tje përndia dhe shiko rojë. Banorët të cilët jetën e kanë të lidhur me bujësi dhe blegtori, rrëfejnë që dëmi nga vjosa ishte aq i madh, sa edhe shtëpit janë bërë të pabanueshme, ndërsa toka është mbuluar nga balta. Shtëpia ashtu është futur, brenda pak kështu. Televizorat janë prishur, mobilit ashtu. Po i ka zënë ujë. Jo, si në këtë vit nuk ka dalë asnjëherë. Po, edhe banesa, edhe baktit. Sa bashkë? Po kemi bakti timta, të themi dhi. Po kisha 10 kokë, janë paksuar 5 kokë. Tani qërë do të bëjmë, jemi qëllë tapur. Myku thjesht delta një të shikoj, do vend qërë bete nga lumi. Nuk javlen më. Nuk jetojt më brënda. Eshtë më mirë të jetoj në një... Fëmit shumë keqë. Shumë keqë. E në ka fëmit në 14-15 vjeqë. Mërëm në shpi, ja, shu, 2 orë gjumë kam bërë, kam 3 ditë rëshë. Nuk kam më, nuk di si ta filloj edhe ku ta mbaroj. Për dëmin që më është bërë brënda. Shqyrë dyërt, dritaret, edhe uj ka vajtur 1 metro brënda. Prej pas ditës të të shtunës, Novosela ndodhet në nuj. Sot, ndose niveli ujit ka rënë, komuna vazhdon të jetë pa ujtë pishëm dhe pa energji elektrike, ndërko që rruga vion të jetë pa kalueshme për mjetet e vogla.